po që ne kemi këto këngë sot? Unë që ne kemi këto këngë sot? Po, tu në barë, se e di që në jetë i ke qef, se isha duke lexuar komentet. Pra, të pashë jenë që këshu si... Që si është i rëndë, që i mërzitur e thash duhet një ylli baka, se vetëm ylli baka ta ngre moralin, ty, vetëm ylli baka ta ngre moralin. E kam nga Antevia, nuk e ti mëjnë nga është ylli baka, është përbërën nga në skrapare? Ti nuk di nga është ylli baka. Unë të kam zhjerë, ylli baka është këtu! Faleminderit Albana, faleminderit! Përshëndetje, përshëndetje! Përshëndetje! Si keni kaluar? Mirë se na erdhën në barë. Ne këtu në këtë bar, unë për vete, se unë e kam shumë qef muzikën tënde, edhe kjo. Kjo s'pare ka qef këngë që populore, apo për bërë, ka për rrë bakën. Këto i qaj, ma i këndoj. Tani nga jeti? Unë jam nga Tepelena. Nga Tepelena, pse t'ja unë zukurisht nga Skrapari, kjo, po kot nga që i këndoj në Rakia Skraparit. Dhe, me që semi të Rakia Skraparit, unë Rakia Skraparit do t'ja... Si më të pishti diçka tjetër përveç Rakisë Skraparit? Jo, mos që ko fare, se nuk t'ja pasi që tjetër. Jo, shetë atje, shetë tjetër. Qa është e? Apo i njëjtë është? Jo, me njëjtë është, kjo është... Gjera të pasaj. Një shakë, një shakë. Një me në gjene gjashtë, një me në gjene gjashtë. Kjo shumë e mirë, sepse këtë e ka provuar edhe një... Politikane. Një politikane që Jadi Rakis. Jadi Rakis. Po, dhe sa që është shumë e mirë. Po. Ullu, rako. Filoj, ka gjiste. Do të rikë shumë, do të rinë këmë. Po të qa pjeket preferuar? Nuk jam shumë të Rakia, po gjithës e si po eshë nga Skrapari nga përmeti. E vërde, si të Rakia, qa piti? Hajde këzuar. Verë. Jo, unë s'pi. Ky është boss, ky është milioner, ky pi Johnny Blue, e qaja në të shumë. S'kam pi ndo njerë. Po qa pi pra? Ndo një gotëverë, ndo një uzo, ndo një rakit. Po pak rakit, nuk pi shumë rakit. Se rakia të harbon. Ashtu, o? Të ka ndodhë në njerë që të dalësh në skenë, që të kesh qënë, kesh shpira, kesh të pruar pak me alkoholin, se në kaj shumë vite? Asë njerë nuk kam... Kam dalë në s'keni devur. S'ke dalë asë njëri devur? Asë edhe njëri, asë njëri. Edhe në... Ndoshta njëri kam qënë, jo i pirë fare, po kam pirë një gotë rakijë, po më ka kapur shumë të lodhur edhe nuk kisha mundësi që të këndoja. Ashtu, a? E shumë e të mërshme, po të kapi të lodhur, të imbili kordat edhe të fala... Po si e bërë? Si e bërë, pi uj, pi lëngje, pi ashtu, deri sa erda. Pëtëm se kryohet për shtypja në fakt që kur pi, vjen në qef. Jo, flitësht në kode para, kuptohet, sepse këndoni njërë në 2 muaj, se po të këndosh njërë 2 muaj, pisha duasht, po të këndosh 2-er, apo 3-erë në dit, apo njërë një javë, apo për dit, nuk është kemi rakia. Përgjithsisht alkoli. Nuk e di pse nuk e besoj. Da i doktor ju në thot, pini uj, flini gjumë, edhe këndoni kënaqni popullin. Si me rakia nuk i delet. Ja, edhe unë prandaj pi ujin e filtruar nga Green Life, dhe nuk pi këto alkoholet që pini ju. Mirë, ne do pimi rakia. Se të rëgjoni, doktor, të një të barë, të një vitin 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 barë. Ishe në puna, po në shpi? Edhe në puna në shpi. Se derin 12 me të shpis, pasaj në puna. Ku në shpri? Jo, isha jashtë, isha me gjithë familjen, dhe mja 2-3 ditë, u qetësuam edhe në orën 12 natë, se bëm edhe gëzuar, edhe kënduam para njësë. Ku në që vendin? Në Athinë. Dhe gjo nga, ka shumë sa ke lëbizur ti dhe ku doj që ke shkuar ke kënduar. Do nga të regosh një histori të papar që ty të ka ndodhur dhe që të bëmë vërqeshur sot ose ka që një histori e si kleqme. Po së kërë mos tjetë me të qeshur bet? Jo, me qarë, me qarë. Jo, jo, me qarë nuk është. Nuk është... Në 2006 kam pasu një... Okej, operacion. Ka pasu një defekt kebrasysh me motori, me këmbët. Edhe unë kisha dhe më fjallën në gusht, po nuk e dje që në shtatorë do operojshin, edhe nuk mund që jetë shkoja. Edhe i them zotit, e mbaj mëndë shumë i që kam qenë gjirokastër. Ishte dasën? Ishte dasën. Edhe unë jetoja jashtë atjetë, akoma në Greqi. E më thotë mua mos më gjenje, tha se ti do vishë në dasën. Unë që jam e paterica. Ti do vishë, më thamë. Edhe u them dy shokve të mi, e tha shtu e ikim. Mi për ti, kur thaj se do shtrijesh mbrava se dile, do rishë, po për të këndua se t'ja bësh, nuk e ditësh. Po nuk kisha problemë, ndoshta s'kisha fuqi që të rria në këmbë, po zëri s'kishte problemë. Kështu që unë ndenja, shkova në dasëm, dasëma fillojnë në zakonisht në orën 9, 9 e gjysëm, shkova gjithë në 8. Edhe u vendosa të tavolina, vura këmbët, patericat nuk i kuptoj njeri, vura ambulesin, edhe dy arka, kështu që sërria do, ti kisha dyja këmbë, jo se kisha një. Kam këtuar 4 orë. Ua, që atu, amërë. Një sekundë, mas e bëj. Jo, po duket shumë seriozisht, me sikletës i po. Po në orën 2 natës, unë plasët do të shkojnë në tualetë.
A ti e pasaj mora bateri dhe shumë, mas me fa mojë dhe, me falë. Në s'ka problem. Po ishe siklet shumë, ma. Pra, kur japim fjallën... Po mirë, për fjallin apo të gëtoj, apo për ato lekët? Nuk është të lekët. Për fjallën, fjallën. Po fjallën që lekë se ngelli një dasëm? Po s'është po... Së është e lidhë është do gjithë vetë me lekë. Gjithë kjo sakrificë, do me thënë, unë përndet ka shua, se të betohet që... Ndoshta një emision nuk kur dohet fjalla për Zotin, po për Zotin bëdhejmë... Përdohet, përdohet. Përdohet, që përdohet. Oke. Wow, wow, wow. Emotonuar të pra. Po? E di... Ta themi të se di gjithë... Ka qenë një rast shumë i bukur, dra do vite, pra. Edhe isha me një kolegën ti më bështë shumë e madhe këtu. Nuk e themi, s'ka problem. Edhe në një isu, nuk u lavion se kishe shumë erë. Këta ishë Malakastriot, dhe kam takuar para një muajsh. Dhe më thot, do vish, mos në gjinje, se t'i e gjinjeshtar, orë nuk jam gjinjeshtar. Po pëse t'ka dalë kjo nanë, se do merim për? Ja, ma ja, nuk kam, ka dalë nanë, për gjinjeshtar ja. Po e provokonte, po e provokonte. E t'neshe. Po unë mundohë, asaj mora një skaf me qira me 300 euro, që shkova hoda, dhe aju me 6 balë, 7 balë, shkova të ka ditin. Sepse nuk mund në bashkë t'i dhe në thot, jo gjinjeshtar, pëse me gjinjeve, pëse me dhe lapin, po ti nuk kerdhe, shkova ti. A, më falj. Shkova, shkova. Po kështë raste kur e dishe mund të duket mirë, hajtë i këzuar një banjë një shëndet si janë dhe ja. Po, këtë do të apim për Fatmën që nuk pia alkohol. Po për vetëm ujë është një truar kajak. Mirë, idhi pak Fatmën, s'pak fare. Nuk ka pi kur, nuk pi kur. Me mua do pi sot. Të gjithë këshumë thonë mamë s'kam pirë, po kur unë me mua do pi. E ma një gotë e papja. Jo, po sinqerisht nuk ka pirë në 20 vite jetë. O, dhe gjithë shishën aty. Po, mi më një glëngë si vjetë, vjen qepi, ja. Prit, e di, bëj gëzuar, po dhe shëshërosh dhe me një këngë të vogër fa. Ta gëzoj baftjari, me rakis krapari, ta gëzoj dhe Fatma, asë është gocë për sëmbari. O, me eksë, me eksë. Ja, me eksë, amasë. Por, do t'api se e kam dhe mamin nga skrapari, që që më takon. E ngrem tjetërë për mamin, tu jemi, kemi një natë gjatë për para. E mirë. Po, si ju përqenjë një gjëja. Kujdese. Që e mirë shumë. Shumë e mirë agia. Shumë e mirë agia. Ja shërben vetë e mirë, pra ta. Shumë e mirë. Shërben vetë e mirë, oh, qa klienti. Po që në një meze, në një diçka nuk ka afro. Meze, jo, nuk është barë, nuk i kemi këtë. Baftjarë. Nik në mirë në një këshu site posi në një. Ja jasë në Yulli. Ta bëja të pytin, në redi që do thotë, jo, Yulli, po, ka ndonë njëherë që të shkosh në një vënd dhe mos këtë pasur publik, aj sa këtë dashur. Nuk ka nëjnë problem, se që ka. Këndo bukur prapti. Më regullë. Në fillimet e tua, cili ka qenë çmim më i ullët që ti ke pranuar të këndosh? Se të gjithë e kemi një fillim... E do edhe çmimin, e do edhe çmimin, të duhe edhe. Po kam këduare me 20 euro, me 20, me 50, po edhe nuk na jepnin. O, prapë, s'ka problem të është. Ka pas këshu, rrasë të më... Kushe disa të e kishe logarin bankare më shumë, po t'i kishe në zënë të gjithë. Nuk ka problem, por pra nuk është në një. Po mirë si reagonë në këto raste, sepse di që rësë dhe mos në fillime, kur tregu ishte... Do t'i qojmë lekët. Deri atje ke... Si hak marrë në njërë? Ja, si njërë. Ja, me që të marrë. Edhe nga te pilena, nuk është shqua një këshu se të urte dhe të butë. Po jemi, shko, neve në ka darë nami, po nemi të drejtë për drejtë, nuk jemi në rogos. Koka në Stambull në more, trupin në Jani. Në Sande jam dhe unë një labe, nga labëria, ja gëzuar Fatma, se ta një që filloj të të përqejë ty. Nuk ka hatë mbetje në muzikë, që ose, duhet falesh. Se ti me asë një kolegë nuk këndo një këshu cicmice fare? Unë jo, me asë një. Po të tjerë përshëmë që thonë, ku është a i zveta unë? Nuk ka ardhë kjo në veshasje, po unë... Kam patë probleme, dhe të vitë të shdojtë, gjithë të këndojtë. Gjile, kur këndojtë, une kur kam edhe këngëtarë tjera, apo këngëtarë që janë të nivellit që i marë për punë, sepse normalisht do këndojtë gjithë natë në një koncert, apo në një dasma, apo këdoj që t'jeshe. Unë jam i vetëmi që i them që ani i prisni filani, me i duar të rokitje, normalisht, gjithë do këndojtë. Prezento kolegët, ha? Po t'u vetë përshumë, ka pasur në një që... Po, dhe tani dhe ka radhe në filani, ha. E dhe këshu me të tani ka radhe, nuk prishet mikroponi ati, të Yulli Baka prishet. Unë si jam e atë pjesë, po jo, përgjësisht. Mise, nuk është ka që bukur dhe ka që pajësore, ha? Skena, muzika... Skep se hape dhe ti këtonë në gjera, jes... Vashdo në punën të ndë dhe... Për shiko punën të ndë, ata gjithë të promo kamarë, ka nabë, qa të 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 të
Kjo ishte e bukur. A, e imja. Kjo ishte e bukur. Pinqin i Fatma. Pinqin i Fatma nuk pinë e pare, Fatma. Fatma në zuri në ashtë. Këtë do të ngrem për yllin. Edhe unë ngrem për juve. Gëzuar, një vitin barë. Të pacim. Emision këshu. Raket farë. Në qofshin në të shkem. Po vetëm hit e bën në burr. Çdo këngë që nxjerr hit. Kështu është. Air, top, det. O hit. Nuk ka lufta. Mes. Ku vërtetën çik që Besi nuk të bëri pjesë të filmit të ti? Ja, s'e kisha fare. Për zot, nuk e kam patur. Unë mendoj që duhet domethënë në kishte një person një çik. A do të dasmë sa ata kishin dhe s'kem dasmë? Mos këndoje çik ti. Po ne bëm baftjarin, ne bëm dasmë më të madhe nuk kishte më tani. Përveç baftjarit nuk bëja dot më tani. Kuptoj. Jo, bën një shkonda ta tundësh filmin ose... Ose unë s'jam aktor, po tani, o këngëtar, o aktor, o poet, o kompozitor, o që kemi në një tjetër, që a bërë, tani nuk e bënë... Se ka qëndarje ti? Nuk për shëmbull... Po që si do t'i bërë gjitha? Edhe në bashkëpunime dhe tua, ti nuk i ndërhyjnë as njërit, as kompozitor, se mua më ka thënë që ti e një qik me qime. Jo me qime, po gjitha të i bëjt gjitha, nuk është problem fare. Unë i jap fablën poetit, ja bëj deri këtu, jam lojtar shumë i mirë, por për vetë pjesë të bëj golin nuk e bëj dot. Pra, as duhet po do ndar gjërat. Me qime jam normalisht, absolutisht. Bësh gjithë. Je je çik i vështirë në bashkëpunime, do të thotë e kthe. Si jam i vështirë, unë jam më i thjeshtë unë jam. Nëse mua hapin, japin kaq muzikën e të tan, të hodha në erë ta bëra këngën e vet. Por nuk kam marrë pushtetet të tilla që unë i bëj gjitha. Po mendohet tani je nga të paktët të këngëtar të muzikës popullore që nuk kemi parë në për festivale, me sa dyhën pak të nuk e marrë pjesë njërë në festivale. Ha? Të pëse do të marrë në pjesë në festivale? Nuk e josh vërë asë njërë, nuk e pasur në njërë kërkesa? Po ka shumë ardi, po pëse do të shkojë, një festival më shkojë me kostot madhe, të rihë unë e 25 ditë prova, që kemi në tjetër, i bje, të jem, edhe një që shkojë atë e Top Fest, që i figurova i pari, të Magjia Dashurisë. Ma, ma, ha, pëse, po, që a kujtonë? Po pra kësha dhe Top Fest, Po hit është bërë kënga? Kënga ishte super hit, edhe në ditë e para unë isha me klikime shumë lartë. Po, e pashit diçka nuk po shkonde, më herdi një ofertë në Kanada, e thashë unë të zgjedh Kanadan, apo të zgjedh Havan. I kanë Kanada. Po qa nuk po shkonde? E ndjeve që të bërin dhe i padrejtësi? Pa tani, njeri u ndoshta nuk ngopet kur edhe me fabo. Të hysh në pjesë dhe 18 vjeçarve, siku nuk shkonde për mua, kështu që me mirë është shoku i thash i ka ndërë. A, i hape derën. Pe i hapa derën, se ti. Të rinjve do vëta. Po festivali së vitit, së para ndonë. Festivali po, për shumë. Në Eurovision dhe ti, si Gena, se Gena e dha shumullin praj që mund të marrin pjesë aty edhe këngëtarë, po thëjmë të... Na hidhën pjesë. Zhanëre me. Gjoj ullin. Ka një problem që ajo kënga që bëra me erën, në qofse ka këngë më të bukur, më duke se ai festival nuk e kishte atë këngë. Apo ja. Po pse nuk më vërtetë për shkakun? Po pse duhet merra pjesë? Po kot më të shkojë në Eurovision u burr. Ço do bën? Po ti më gjithë bën kur në Eurovision, vetëm ti s'do të shkosh. Le të shkojmë unë. Rruga e hapur, rruga e mbar. Po folën për muzikën, po folën për muzikën. Për muzikën më mirë. Jo për muzikën, jo, po umërzitën tani. Ti për ty tani. Ne flasim tani çik për ty na tregosh. Ne kemi zakon që të flasim. Po ti folë deri tani për. Po mirë. Për jetën personale. Ne se bësh aka po. Ne gjithmonë pyesim ata që na vinë te bari, na tregojnë historinë më të lezetshme kur kanë qenë tap. Çdo njeri na tregon një histori. Ti the që në skenë nuk ka ndodhur që të ngjitesh, megjithatë në shoqëri, në një takim, në një mbledhje, në një darkë. Jo, në një rast, kur nuk them që u bëra i famshëm, po që kisha njerëzit që adhuruan këngën time, më donin shumë. Edhe shikojëm 500 veta para, 1000 veta, fillohëm, po pija një shishe. Famë. Famë. Edhe i them dikujt, më tha mojë, që si e më të rezë sot, i thash kam pirë pak. Ore po në punë, më tha mojë. Po kam fillohë po pija një shishe. A, më tha, kujdes, ka vite shumë. I humbet gjitha, më tha. Mos, thash, qaj, thash, unë, kyxhe, të rakire, thash. Bëhet qa bëhet në një drek, më pi një gotë rakis i gjithë bota, një gotë vertë, një, të rria tje, pas taj. Në fund, po, e pi një gotë, unë, edhe së legjumë, po, gjithmon, kur marri ma, ato. Po, pra, po, e, ha, da, da, da. Edhe më të desh, di vla. As në rrate pa përre. Po, e s'këndon, da, së ndim, edhe në koncertim aprish,
Po. Si bie. Po themi në raste ku jo ku këndon, në raste kur për qefin të me miq, me familjar. Një histori kështu, një histori humor. Vjen edhe një shishe, edhe një shishe. Kështu, kështu. Nga këto kara se plot sa duhet. Po çfarë bën kur pi, kur je i dheu? Vetëm qesh azi. Qesh. Këndon? Fillon kështu këndon edhe s'pushon? Këndoj, po vetëm qesh, nuk jam tipi bezdis, vetëm qesh. Jo, të gatsmoj. Po ndonjë kështu ndonjë. Çfarë? Histori që e mban mend, raste kur ke qenë më shumë tap. Kam një rast me Agenda Azizin, para 2 vjetësh. Në ditë e lagja, më thamë do shkojmë një restorant, një miku jonë. Aty të ishe kësto zida. A për në aqë. Dhe kërëtër. A i tha, unë kam peshme. Ke pra su si ndarën këto me klerikë. Ti ke verë. Verë. Një i tha shumë. Unë do mbaj peshme, ti mbaj verë. Dhe kërëtër. 1, 2, 3, 4 dhe. Shkojmë dhe lagja, tipi në ascensor, nuk punonte. I tha shumë, po tjetë që iki me shkallë, unë këthejmë prapë mraba. Unë këthejmë të lagja e futëm e rakia. Për rakia është dhe mirë, për rakia të de. U demë dy, se kur shë nga mori, se kur nga qoj, se të shfarë bëmë. Ashtu, a? Në me njësë i tash, vlare, që po bëmë? Gjumë taj, gjumë di, gjumë edhe unë, ajde alë pimë kafe. Pra këto rast e ka shumë. Këtë që nga perën, po ku zhuat? Në shpinë e kujtë? Në shpinë e një i tjetrit. A, okej, në rrëmë në shmire nda familje. E mirë. Ajë gëzuar. Ajë gëzuar. Mirë të ne, ju lecët. Me thënë drejtën është me fanë po, këngëtarë shumë i mirë po, të gjitha. Fur simpatik po. Po, këtë dhe thoja, se këta për shumë të muzikës populore nuk para janë këshu të kuruar ose trendi. Unë këshu nga apër me të vetëm. Qa shikon ma të kuruar? Shka, o, kotë. Kotë, jo kotë, ja, urdro. Si, je veshur trendi. Tani, po që punë, mos blemi dërëmën, të rrimë këshu, si do t'i? Jo, nuk e lider, që është shie, më jo, që është shtrenësie. Simpatik. Flokët, kreja, modeli, të ri. Si mbas kohës, pra. Ashtu. Sytë me ngjyrë, me dritë, me shkëllqim. I kam në mamaja, jo, i kam një. E pra, pashko, po që do përë? Nuk kam ngjyrë sytë, tani. Po jesë simpatik, po temi. Kam më ngjyrë. Me ngjyrë, me ngjyrë, tashmi. Ne s'po temi që ke bërë botox o burë, po temi që mbash. I kam. Je e pra, i bajtur. Burë simpatik të në ashtu. Pse më situajtë shumë simpatik, po më thëj burë. E shet, e shet i përqeo, ta që në fillim një poste. Je një bërë gjatë djallë. Ashtu. Të gacmoj në për koncerte, se këtë donim. E, këtu donim të dilnim. Andaj e bajtër gjithë të ligjeratë. Të nga gacmoj në jërë. E si reagon ti? Mirë, po ti. Mirë, falemderit. Ke pasë në i moment si leqëm, si të mos të për dasma, të shqipur në një nga këto gratë që... Jo për dasma, për koncertet, shqipin, sepse unë kam një ide që nuk e heq dot, se regulloj dot. Si gjithë artistë që këndoj me duke mbyllur syti, ka gjitha këtu, dëgjon këtu, bën gjitha menaxhon, unë i mbyll syt, më thotë s'kem dalë mirë. Pa hajde prapë, po prapë thot, ua. Ose sa filloj të këndojnë a një, vjen a një direkt dorën këtu. Po lërë të këndojnë ollë, jo. Qepen ati, rrinë ati, pa, pa, pa. Një asë e lullë, një mësot një arush para ca vite. Po këte ku e gjete e nashë shumë kujtë ashtë. Pa arushin e qome, përshumë ku e qonë në shpijë. Ja, o, da ti e budi ose ku e qonë arushin. Shumë e bukur, po i bërë i dredhi i pyetje stavë. Nuk i më bërë. Do pyetje i më ndredhi. Sa e bërë pa e zërë. Si me lezët, si me lezët. Shumë në një njërë të qosh në një dhuratë të këtë ngruaj, po këtë. Jo, shumë. Se ma sotë në shpirë. Jo, ose që është, nga kush është? Ato kush të dojë, po gjithë që i udhtojnë në Amerika ose Australi, atje nuk shpëton pa dhurata. Mere çantën bosh, dëgjo nga vllaj. Mere bosh çantën, se gjithë janë shumë të malluar. Edhe nuk e di se si mund t'i kënaqësh. Po ti, ose të kënaqin, ti kush një parfum, ti kush një telefon. Uaaa! Të thash bo këngëtarë, thash! Po ku di të këndojë? Ska gjë, ja një bashkëpunime e ujpakën edhe? Edhe unë e kam qedo që përja 50 CD kur i ki jashtë. Shkuaj, dedikip me respekt ju. Një CD atyre do thot, që më ke bërë ti mua sot më ke jashtu të e këtë tonë. Një CD, një CD ti, një telefon ata. Qa bërë e mi? Gëzuar. Gëzuar të kishëm. Në mërzit, në mërzit e tylli. Jo, nuk mërzit mi. Të bezdis fakti që njerëzit të thonë baftjarë, si që edhe mua më ndodhër në basere që... Haro që në shyllin, të vjen që këtë baftjarë, po. Me është karakterë. Vete ka shpikur kështu që. Ka një moment që vete bezdis, besoj. Që kuptoj njëzit që të thonë me ironi, kuptoj që o, baftja, o, vla. Të gacmoj në kështu? Ja. Bëj një kështu me ironi për shumë? Po, mirë më le të gacmoj që. Në koncerte, si rago? A, baftja, da, feç, e, mirëm, qak e, oj, qak e.
ndonjë që ka dashur për shumë të konfliktohet? Se çfarë ka në bërdas, pa ndonjë i pira që s'ma ke plotësuar kërkesën, ku diun, vinë këshu që dua këtë këngë ose... Ja me ka dhe njështë... Së... Loj e soj. Së loj e soj s'dasme, dasme që kë... Problematike. Sepse ka shumë qifte që marrin shumë sporti, po ka shumë që një vit vetë marrin telefon, si do më dali dasme, aman, që do këndohet, që do bëhet, po zot, po që ke edhe? Ke mish, ka. Ke verë, ka. Ke muzik, ka. Një pjatë më pak, muzik më shumë, i thashe. Po, po, fiks. Po, shko në njërë, po, një rase, që ke të marrin, po që ke edhe? Po, s'ke këndohet fare, të daj. Do kërë S'ke kënduar? Po, daj. Me këtë duhet pa pirje i fresk dhe pa. Fler. Po. Se, mund këtë dhe këshu rase? Po, mirë, më kara se... Të pak në e që ishpo, normal, në që këtë... Me gjitha po... Varet që si do të... Je pa të ndelë këndon një maksimumin dhe të edhe s'ke kënduar. Jo, dhe ke venduar në një rikësh nga Shqipëria? Të thua që me këta profesion që ka mund? Ta kalem këtë tem. Po unë ndenja 14 vjetë jashtë, do ikim prapë. Po thash? Po njerëzit është një paniku madhë, do ikim njerë, do ikim tjetë, do ikim për që do bëmë në këtëm. Po është e mështirë? Po i ka unë, po i ka ti, kush do me dhe të? Kush do e letë këndoj qyqe dhe? Që të them? Shiko se yle... Të them të drejtë, jemi në tentativë për mana i letë, këto më kam jetuar jashtë ka gjvita që... E duhet i kisha marrë, po. Ato letra do i marrësh, do më thënë. Do marrim. Pip! Do marrim pa fjarim, po qatë letra do marrim e ishme, kush në letra. Po, jo, po fëmijë ti ke këtu në Shqipëri? Po ata dëshirojnë të lërgojnë? Vetë ata së dëshirojnë që janë futur edhe në muzikë. Me që merë? Ti ke dy djemë, në ka bëjë që janë binjaka edhe një bajtë. Kush merët me muzikë? Të dy qunat binjakë. Shishë? Kam hapër një studi të re. Po janë të vegjil, jo me gitarë, jo me DJ, jo me piano kanë 10 vjetë që studion. Se do dëshirojnë që të ndisht një rrugën të ndë? I thëmë ku ishe asikundi që farë bërë asgje, pas e në qëse suale atyre të rashgjimit. Po mirë, se varet edhe nga... Unë do i vestoj, unë vetëm për ata do i vestoj për atë pjesë. Nga pasione, ata duan muzikë populore apo në një zhanër tjetër? Po të gjithë po e duan muzikë populore. Të gjithë edhe fëmijit po e të gjojnë. Po vajtë edhe dojtë meri me muzikë? Vajsa do të merret me gazetari. Thot, një ditë thot, jo, do të bëjë unë një këngë, si që bëjnë e këta. Këtë nëse anë i natë më vjenë fëmijë, do një një tjetër. Po ti vedo, kishe qef për gocën? Po pa tjetër, edhe të kë recitali që kisha lartë në amfiteatër, goca i me prezentoj. Prezentoj, po ka qef për. Zjua me qëtë që për në familje, se ti japi legët këshu kur të lartë. Ajde gëzuar për fëmijët e. Ajde kesh me jetë e të të rronë. Këta kameraman nuk pini, a i kua këtë. Ja në puta, do në në qikur. Si puna jo të kur ja në puta. Babale, do në në gjeti vla. Këta me siguri e dim që duon, do në në qikë në i këngë, këndosh, në i gjetë vogën, në i gjetë lezeq. Da, se kemi mbilu. Po, së më kujtuan që këta një që pak të në përmedja, para një dy vitesh, doli lajmi që të kanë ngellë hatri me Gaspajën. Pa, për kjo është lajmi tjetër? Po, dhjo duat të disi është sot mardhënja me sjush. Shumë i misë, unë s'kam folur, bada e një vitë, s'kam folur. Po nuk e mërëve ti për dasën dhe për qëmën? Po nuk u mërzitet e që nuk të mori në dasën? Nuk, pëse do mërzitë që ai, mori atë që do në, pëse që. Edhe unë se mora në dasën time. Shiko, gazi për në morë, unë bëjku. Mi atërë, u ta në mitje që të ngelli pa katre. Po ishte i vërtet kjo njërë që të ka ngellë hatri? Po mirë edhe kishin bërë të parë vajqa. I pas ka ngellur hatri, ja gëzduat. Një që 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 një Po, thot një kolega ime para disa vitë, ata t'imitojnë, po ka një problem, dhe ma. Qëfar? Së të marrin do të zërin? Nuk kemë marrin do të. A, i mitojmë, unë isha nga të parë që bëra këngë bukura, e bukura se fillova me këngë patriotike, unë gjitha këngë patriotike kam më sistem 70%, fillova në femrat, këtëm femrat i këndojnë patriotike, me pushke, me pen, të mama dhe ja, le, shkojnë, ke pasysh me burra të këtu, tjetë dhe. Fillova në tjetë imitojnë, ca... Unë dhirja jakë më shuada jakë, unë flok të te, unë flok, unë flok të te, ba, qështë. Kur Unë i këse pak me siklet nga këmë, dhe të rria këshu. Bajmë dikus edhe lodhe njëri, ke pas... Ta kujtoni se shtili. E, qa shtili, jo, unë isha keqë. Ha, një s'ka vëllu. Shëshë dhe deri të qëndrimi do vëthën të ka kopjuar. Zua, jesë duhet ta. Po hitë në i pikot. Ja pra atë, po, të fonë, shenin e fundë që ke bërë me gruan. Për qa zjeni më shpesh?
Më prit na thot një sherë në fundit, pastaj çaj vjen në shtëpi. Vetëm për fëmijët. Sa nuk i mban dot tani që janë mja 15 vjeç. Andaj, thamë nuk ke përgjegjshëm të mbash andaj. Po çfarë do të bëj? Unë jam pa gjumë. Po ti do të mbash ti do të mbaj unë. E, i bëni kështu, ju bisht punës, ju babalarët, jam pa gjumë, këndoj, kërcej... Pa, mirë nga një të drega, se ka tërë jetë vetë i ka rritur. E, pra, për ndaj, rritit e ditani. E, ndoj njerë kur e trashë në njerë, po do vish, e a erda. Ke pasur e ditë vetë. Në fakt që këndon natën për koncerte, të prit zgjuar bashkëte për këndon këtu apo? Dikur po tani është. Tani goza, kthehet nga ana tjetër, dori do pres. Sa vite keni bashkë? Po, shkuam që nga 98-a. Sa kanë ndënë pa kohë më gjatë që kanë ndënë pa folur? Që mund të jeni zënë? Kemë ndënë edhe ata tregojnë se. Ha, ti gëzuar këtu për gruan e yllit. Po këto duam këta. Ishte një shkoj që këtheshin para disa vitesh nga jashtë. Edhe vjen një këngëtare. A më gjonë e mua do në bëndë karrierë. E më thoshë, mua ka marrë me i poetë këtu të do i kështi tani, të stacioni autobusit. Edhe unë nisa në autobus, s'kisha patente dhe kisha frikë. Në në njësa makinë. Pjena këngëtare, vjen të qatë. Shpute, bëjtë, qatë, ikë e drejtë, dhe qatë po bëjmë, ikë. Edhe e vajti takoj me qa bërri, ta mirë, si kaloj, mirë. 24 orë pa folur. Po i thashmë, nuk mbush, i thashmë, jo. Po e po nuk mbush, ola. Jo, po e po nuk mbush, o shumë, qa të bëjmë, ola. O Juli, po, duke shenë se ti e përmonde dhe thej që fëmijët i ke në mosh, tani, vajti është të më shumë se 18, shkot lartë. Dhe më pak më të vëgjë. Shkot lartë. Tregojnë ti për shumë kështu gjëra? Vas po më tregojnë më. Ti jam se tregojnë. Po je po si je baba fanatik apo je? Po si jam shumë fanatik po. Ja qërish me mamën, kupton, me mamën. Edhe mua më thon këtë çan dorë, çe. Po më thash shumë që vajza jote ka një shok, sepse gocat janë zakonisht, çun. Çfarë do bëj? Jam tavan, është gjë normale që duhet të kenë shok. Pra, po ti themi këto gjëra që ti japin këto mesazhe se baballarët shpeshherë e bëjnë sikur është një gjë të mëshme, nuk e kuptojnë që një vajzë 18 vjeç do ketë edhe një shok edhe një normal. Po çuna të kërkojnë kështu këshilla? Unë pëlqej kjo goca. Jo, mua s'më thon asnjë. Asnjë, ha? Asnjë. Shkojnë atë pinojnë kafe të kuptoj. Po mburren, po e përdorin emrin tënd, se na mbështin. E di unë ashtu i kapën gocën ato. Jo, si njëri ta them fare, ai i madhi, ai 1 minutë nuk e përdor fare, ai nuk ja ashtu fare, është më ai tjetri edhe mund ta përdor ndonjë. Pa, aty ku i lëmë. Tani që ta mbyllim ashtu siç duhet. Zgjidhe vetë çfarë do na këndosh. Ne do rrim këtu. Kështu. A do shijojmë. Po kur këndon Ylli nuk rrihet kështu. Po më të vaje nuk këndon. Gati. Rrihet shumë mirë hani deri. Këtë zgjedh. Ai çfarë? E shikon se? Ngrini godat dhe këndoni, ashtu si e do zakoni, si mbas traditë shqiptare, o në kokën e beqarve. Ja në kokën e beqarve, do që janë të gjitha ta që janë të gjitha në gjekur të një. Ose në kokën e kameramanëve. A, dhe kush është beqarë? Nga kameramanëve të gjithë? Po, ja, një gjyqyre kemi një beqarë dhe këtu të gjithë nuk kemi beqarë dhe djali tjetër këtu, kështu që... Falimderit shumë që ishte në të bërë, sonte, u knaqëm. Edhe ne u knaqëm, falimderit për akim. Qa të të vëti? 20.000 lekë. Ne, sa të reja, se ka lekë. Ka lekë. Lekë të vajnë? Kanadez, Holandez, Gjerma, qa janë të gjitha. Nuk kemi, nuk kemi. Shumë shumë falemderi, të dhishë, shumë kënaj të gjithë të dhe ne. Do takojmë i sirisht të djelen që vjenë këtu në RTV Ora. Ora 21, janë në kokë të beqarve, pra. Dhe të beqarve. Pra, të aty e të gjithve. Dhe të shkrimtareve.